I'm not sure, is this the route of the Mazovtsa or not? Because it have been 2 years ago, and a little I have forgot the route. Yes. But if we find anyone on the route, we will ask them. Yes. But I think we will find it again. I don't know. You don't know? Yes. Oh, this is a miracle. We can ask now this old man. Does he know the route of the Bozotsa? Yes. Mirëdita, Hoxhi! Oh, gurola, Gjim! Si, një ani me. Hoxhi, po e kemi hu be udhën për Mbozovs, nuk e di ma të ma e shtej ma në gjatë. Kushini ju, be Gjim? Kujtini? Kjo misionari hu i Opsës. Unë jam përkthisi. Kush? Kusho? Kjo njëri i Bill Clintonit. I Bill Clintonit ki? Po. I Amerikës? Të Amerikës, Hoxhi, të Amerikës. Ho! Shut up! Excuse me? Haji! Shut up, pëse që ditë? Haji! Nuk bon kësha, nuk bon, se ki lafi keqo. Po ca ullët bëjmë kanë ca që ështau, shut up. Shut up, o lafi keqo. Mojta, bon, nuk bon t'i ta. Falë, bëgjë. Haji! Ne kemi ju pudhëm për Mbozovë, se dhe iman të majsh, shkojma në gjatë. Gjë të bëni Mbozovë si? Kemi po unë, bëgjë. Qfar puna, bon të dhe i far punë keni. A, në kalzojsh të e udhën, as në kalzon. Nuk u kalzoj, bëgjem, su kalzoj. It's not mine. O djalë, shaj e me kusho. Hadzhica. Pa, në gjësë më darë në atë. Ha? Ojte. Unë jam, kush di është të qesë? A, që ki? A, zdo, nuk u ma atë bu, hani ju. Si jam të bo ma abel këta me gjellin e me ketë, me Bill Clintonit. Po. A, kada. Ma arru ishtu shtë lobe të hanë, se su këmë dhonë une. Qa është dam? A, si jam të bo ma abel me ketë. Po. A, se hargjit e kitë krediti. A, për të marë. A, gjit. A, në kalzoj shë udhën ka o, a, në të majsht të në gjatë. Nuk u kalzoj, be Gjem, a u thash, su kalzoj e në su kalzoj. A, të t'japëm një 2.000 euro, a në kalzoj? Me 2.000 euro du më shtrysht taj mu. Me 2.000 euro veç santires i kushtojnë nësës gjallit ti. Me 2.000 euro, 5! Po, 5.000 euro, Azhi. Veç di që shteja ka i kushtojnë 5.000 euro. Majsht, Azhi, sa pare do t'ajt në kalzoj? Hiq, nuk du, hiq, 1 milion euro me më dhonë, su kalzoj. Hajrë, Bajri, taj me këtë kraje, në gjenetës në shkojsh asë njëherë, hiqë. Hajde, de, unë në gjenetës në shkoj, a me në ju për të shkoj unë bëzovës, kur njëherë? Hajde, u dhe mba. Kamarier. Po? E asë të gojëtës. Pajtëm gjithë të paj. Mirëdita, që të pajsh? Gjikë edhe njëse matë ftohet. Matë ftohet? Në frigider ka... Lëngë pëmësh... Mol... E? Ka ajne Coca-Cola... Bush më bëni makijato? Minje. Bësi gjiba. Maher, maher, shkoha po më në topa. Maher, shte kanë ardhën këto të gërbetit, të shtau po në alama shamë. E asë nga pak, që i të bëjsh? Shqyqy. Qa është ta? Qa është ta u punohet dhe një qenë? Ku marë një punëtor të rejbe, majerë, a më në gjonë shamë në gjonë. Shamë në gjonë. Gjithë i thomë unë, hejtë më prejshënë. Qa është ta u gazda, si këta është ta i gazda. Kamarier! Po, gazda. E së drojë të bakin. E së më prej kërë. Në gjonë dhe shamë i majerë. Hecë. Njën, bë njën, gjithë o mund veç po gazda, taj si ta është gazda. Njën, gjithë bësh. I rej, a mu majrë. Ska më gjithë bësh. Vërtet bësh i. Gjithë bëjmë, bë, gjithë bëjmë. Ma pak i lisht, bë. Rasë pak. Unë i lisht. Kamarier. Oj. Esa, oj.
Ki thot, unë jam i lisht. Nuk është i lisht. Ku është i lishtja, ja sa i trash? Gazoni, gazoni. Trash? Qa është da, shamë për njën, tash. I trash? A do është të pajtë jendë njëse qëtë? Pajta shumë. Kamarier! Pes kalzom, a fluturon krokodili. Krokodili? Krokodili? Ha. Krokodili, si është nuj, traki grekrat, ujt, pi ujt, tak. Ama pra bes flaron. Po, po, be. Nuk fluturat krokodil. Dhe haja që tek, dhe njani. Sko, be, gjiu bon. Rebe se kom kohë të vdirë. Qetëso. Më bëshë më pakoj për kamarë. Bezë më bëshë një ujti. Dipë shumë, be. Më bëshë me një ujti, o kamarë. Arama shumë, be. Arama shumë. Be më ujti. Ku arashë? Nisë të arashë. Bako! Kom kohë të vdashë. A, be nisë të arashë. Valla, po nisë të arashë. Valla nisë të arashë. Ska nisë të arashë. Si be ska? Ka nisë të arashë. To artë pi fushë, nisë të arashë më bunë bas. Ska nisë të arashë. Si be ska? Valla ka? Po hajtë që nisjet nuk ishin e mu... Dhejtë, sa glonë ka ka? Jo, be. Nuk ka? Në kitë mali nuk ka dhe të arashë. Si be nuk ka? Po i pashë dhe të arashë ishin. Ska dhe të arashë. Ska? Ma poshë. Po hajtë që dhejtë nuk ishin e mu... Pes, sa glonë ka ka? As, pes arashë ska. Ska, ku ka s'da thot ska, ska. Si be ska i pash une? Nuk ka. Hej, bene ju. Po hajt, po tu artë mi fushi me vla, te jas paru dhe bëjte një njëset e ferat, fesht. Dhe njoni dhe hajt që tek ta. Dhe njoni dhe haje. Që tek! A thashtë se dëhajë që tek, dë njënë.